Ndodhemi në qytetin e bukur të Korçës që mban kurorën si një nga vendet më të parapëlqyera të vendit ton. Është qyteti i dashurisë, i serenatave, i gjithë kulturës, artit, i shkollës së parë shqipe, qyteti i birrës e gjithçka e tjetër që mund të kërkojë dikush në momentin që shikon një destinacion të tillë. Ne do të vizitojmë patjetër të gjitha pikat kryesore dhe atraksionet turistike për zbuluar kështu se çfarë bën Korçën një nga vendet më të preferuara për ta vizituar. Qyteti që njihet ndryshe si Parisi i vogël mikpret mira vizitor në çdo kohë. Ndodhemi në Korçë dhe padyshim nuk mund ta nisim vizitën tonë pa anë atraksioneve turistike. Të gjithë turistët që vendosin ta vizitojnë Korçën kanë pikërisht këtë piknisje. Përmbajtja e lartë e ikonografisë këtu padyshim që është një vlerë e shtuar, pasi ka më shumë sa 200 ikona. Njëkohësisht edhe arkitektura është një prej gjërave që i bën turistët. Di Korçës ka dje me vajza pa mas, por ka edhe zona muzeale që janë një vlerë e shtuar për qytetin, por jo vetëm. Korça ka shumë cilësi që e bëjnë Korçë, e bëjnë Parisë të vogël, e bëjnë gjithçka. Prandaj vizitohet dimër verë, ka që vinë. Korça për shembull në Etno kemi kostumin e Dardhës. Ky kostum është nxjerrë në tre breza, i ruajtur nga një zonjë e moçme dhe kam sjell me të gjitha elementët, që nga xhibuna, jaka, paftat, masala, fustani. Yeah, but maybe the most beautiful part is this. And where are you coming from? From Spain. Që të arrim të kemi Korçën në pëllëm të dorës, kulla panoramike na vjen në ndihmë. Jo vetëm për festat e fundvitit, por për të njohur histori, art, kulinari e kulturë, duhet të trokasim në këtë qytet. Korça nuk zhgënjen kurrë, ndaj potenciali i saj për të qenë një derë e hapur për shumë turist, vetë sa vazhdon e rritet.